pas arrestimit reagon për her të parë Princi. Së fundmi, në media sharkulloi një video e ti, teksa është arrestuar nga policia dhe po shoqërohej për në komisariat. Arsyet nuk janë bërë ende të ditura dhe nuk dihet se përse është shoqëruar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por me sa duket, ai ishte liruar shumë shpejt. Pak orë më parë, ai ka publikuar një video nga Top Channel ku shihet me konkurrentët e programit. Ai duket mjaft në humor dhe duket se është liruar pa asnjë problem.